Jo, përshëndetje shipe dhe mirë se erdhët tani në video re për gaming. Mirë se erdhët shipe te loja Mario Party Superstars. Mirë se erdhët shipe tani epizod ku kena me lujt, domethënë atë mapën e dy çyshi ku më thon juve. Kur e kena lujt ato të parën me Mario, ka qenë shumë çesharoke dhe shumë ka pas aventurë të lezetshme. Në fillim se kum ditë se sa lezetshme ka me kon kjo lojë, mirë po shumë ekstrem ka pëlqyer. Mirë po sot shipe kena me lujt qatë mapën e dytë, edhe kena me ndru karakterin. S'kena me marrë Marion, mirë po ta shumë, do shta e marrë mi Luigi'n ose ne kanë tjetër. Okej, okay, do me thonë shipe dini krejt se qysh luet ke loj, keni po epizodin e parë. Kurse ka po shipe pjesën e parë, kusha thonë me shku me këshyr, sepse me të vërtet duhet me këshyr pjesën e parë për me di qka pëndullë pastaj. Okej, okay, kështu që shipe ta marrë mi Luigi'n, sepse Marion e kena pas. Këta vajza s'po kom që jatë mi marrë, sepse si jam vajz, ne, se s'ka lidhe këtu aje vajz, si e mirë po. Në është ta kisha marrë edhe që të varjen mirë po për marrë shipe Luigi'n. Edhe pastaj dhe me thonë duhet mi marrë edhe këta karakterat e tjera, din që lujnë me ty. Eri në kalu me kena posë va Luigi'n, Peach'in e kena posë edhe Birdon. Kësa here shipe për marrë mi varjen. Për marrë mi pastaj Daisy'n. Edhe për marrë mi pastaj Donkey Kong'in. Ta shumë shipe sa që sharake ka mu konë që kja. Okej, dhe me thonë që ta kena lujt epizodin e kalum shipe në Yoshi's Tropical Island. Kurse ka po, ka qenë shumë e lezesh me shipe me fruta dhe me perime, atë për perime. Ta është kena me lujt shipe që to që është Space Land. Këtu shipe është në hapsir, dhe me thonë jashtë tokës. Venture into the galaxy but beware of runaway spaceships and Bowser beams. Dhe me thonë shipe të se cila map e ko ka një sfit apo ka një diferencë që përshemull mundet edhe me të sulmu. Të që kja e para ka qenë bëvzirja din, përshemull ti ka marë parët. Të kja e dyta po thot mundet me të rokë nëj laser edhe mundet nëj me të rokë nëj mjetë fluturuës ose diçka që shtu, edhe këtu ko ka bëvzirja bile. Kështu që shipe pelujna që do dytën. Ata shipe e kum bo me 15 turnsa, kur e kena lujt epizodin. Mirë po tash po kam qef me bo me 10 turnsa, sepse me 15 ish shumë. Se kum dit, ati ishë që me 10, edhe ta shumë kush po merë mas shumë ti kësi dhe me thonë ylla e kush po fitan. Ok, let's go. Pasha zot e shipe, muj me thonë se që ke loja shumë ka pëlqyë mu, nuk e di juve sa pi pëlqen, po dyqysh, po më qëtësën kur pe luj faktit që po ka shumë grafik të lezeqme edhe faktit që edhe është Mario. Okej. Okay. Që kjetë dhe me thonë është mapa, Space Land. Okej, okay. A while ago on the space station which is kind of far away a battle commenced. A brave superstar vanquished an evil king and restored peace to the galaxy. Okej. Okay. Po na kalzon shipe kjoj kupa trupa, adin për shdo mob na kalzon qka ka ndodh këtu. Për shemol, si të Tropical Island na ka kalzu për qatë Yoshi që ka hum. E këtu po na kalzon që duhet na me shpëtu galaksin, adin. Ok, ta është kjoj mjerët të dhe me më, ok, këtë filmin e kena po, këtë kësinin. Ok. Ok, on është po thot koa që hec kur ti kalan aty, do me thonë numëri 5, ku ka ma nërëshë se i te joshi, ja? A Bowser ship satellite hovers over the board, what better watch out? Që kjoj bëvzeri po thot e mbron këtë bordën, adhen këto. Ki kujdes pitina, po thot. Bese që kome në godit kjo me nëj laser njëve. Okej. Okay. The sniff patrol operates out of two locations. Are they here to fight crime? Kjo po thot patroli i operën dy lokacione. A është që tu, po thot, a atje, në shpak. Okej. Okay. Do e kuptajmë shipe. Ajde më rezët i shala unë i pare. I dyti, i parafunit. Varjo, pastaj Daisy, Luigi, edhe Donkey Kongi.
Pa na jep disa coins, sa okej. Ta është ta shumë ku në shtylli, po thot. A, që. Okej, shipe. Da me thonë që ati është ylli, a? Ajde, ta është rundi por, shipe. Ajde, varjo. Numëri ti. Item space, okej. Ha, çka u bo? Pse si, nuk i dha? Numëri 5. Okej, okay, ajde Luigi, ajde i sholla naj numër i mirë. Pse? Okej, okay, vesh pak se pas na mor një pik çuditse. Ha! Aaa, i ku me këpi rrugës! Haha! Numërin 10 mara kjo King Kong, eh, Donkey Kong. Minigame. Okej, okay, ta shumë qëfar minigame më është, se ka loj loj, Tress Race, ha? Po s'ka diçka me makina, me gara. Aaa, po duka... Po është via, po duka me hits, Dhe më thonë unë jam shipe Luigi, edhe kam vijën e gjelbërt. Dhe më thonë qysho që ajo vija hold, unë duhet me u... Dhe më thonë me sh... Aaaa, far gabimi. O, zët. Ku qëfar loja. Oke, okay, tash një jenë ato e bo test, pas taj do e... Vesh pak, a ku shojnë... Oke. Okay. Dhe më thonë shipe jenë ato e kuptu lojen, apo? Dhe me thonë qysh është via, na duhet me shku me këtë ngjyrën, lapsin ngjyrë, adin? Okej. Ka që të qaj rejt dhe ko ka shumë keq. Inshallah, dhe me thonë kush e bën drejt fitan, kush e bën keq? O, zët, si jam i mirë për vizatim. Aaaa, bona një gabim që aty, a, më ka dal pak pi vijës. Më ka dal pak pi vijës. Kuku burë sa shtirë. Qështu as në shkollë s'na kanë shtim suset e artit, pikturës. Qëtu ka fungë një e bo në ma mirë, a jenë të e bo mirë ata? Ok, ta shumë që shë kanë bo ata, kush po fitan, unë e s'besej që fitaj qëtu. S'ka shonës. Unë e nashtë ta jam i treti. 95% jo më ripore! Unë e të menu se ma keqë që ku mbo, pa dhe ataj pas kanë bo shtremot, jo bashkë si une. Ta ullon të i pari, ha? Let's go, Luigi! Ajte tash rundi dyt. Vario! 5. Okej. Vesh pak, qa boni kuj këtu? Margot's on paperwork. Okej, okay, tashem që aty qa mujna me bo, se s'pe kuptej. Ah, vesh pak. Event space, okej. Okay. A pet pe e këpi rrugës kjo, ja? Dhe me thonë kush po prejka të qaj eventi, po sil ka një mjetë e po të hek api rrugës. Ajde, ishalla një numër i madhë. Okej, okay, where the sniffit patrol? We'll chase down speeders for just 5 coins. Na po thot jena sniffit patrol, na po thot inzojnat shpejtat për 5 coinsa. S'pe kuptoj qka janë që ta shpejtat. Dhe me thonë 5 coinsa po kushton, adin qka nuk pe... Let em go pja vajnë. Okej, okay, event space, a pet tash ka me anki ljeti. Qka o të ndodhë mërbur shtu? Okej, okay. S'po mujna me kalu ma të tjerë. Qa pët e i njejti! Minigame, a pët e i njejti, a pët e sen i njejti o nona. Gomba spotting. Qfar minigame është i kja? Count the number of gombas that run by. Be careful, because once you've decided on your count, you can change it.
Aha, po thot ki me prek se sa që si po kalajn. Vesh pak, qysh muj 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Okej, dhe me thonë shipe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Okej, dhe me thonë atë sa ka lejnë në duhet me prek shenjen, aten? Butonin, okej. Nuk bën duket me kalu e zbën ma pak ose ma shumë, okej. Okej, ajte ta shumë sa e mojnë men. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, A, që tu gabim shumë e kom bon, nuk e di sa t'jam që tu. I funit jam. Katër dhe të katër, unë e kom bon. Ajo vojza ma ofër u kon. Ka, unë e zero. Okej. Që tu shqipes kum dit valla, që tu dyqysh nuk kum dit qysh. Okej, dola i treti, ha? Luigi, mos u nervozo Luigi, mos u nervozo, se kena mja dol. Okej. Okay. Item space. Ka mor mushroom plus pants i unë gjithët. Ajde Daisy. Ah, gjinojt. Po vjen kjerë shumë, po... Event space, ta shapet i ekpi rrugës këta njerëzit. Ka burë. Unë e shipet duhet me mroni numëri malë që mu i me kalu qatë vendin. Sepse për nashtyn mjeti. Po, për... Shkotën do të më burë kështu. Okej, okay, ja bona po që ti, ta shumë qka. Event space, tasha apet vjen ai mjeti edhe... Aaaa, qek, e kum pagujt! A kuptuat, e kum pagujt që ato të voglin për me e këtë mjetin, e tarëson shtë ai mjeti mu. A, kjo fantazmi on është për me vjedh koinca njerëzve ose ylla. Ja ka vjedh tit koinca kësoj Daisy-t. A, i u pi tre koinca të e kuqja. Minigame, okej. Pasha sot i shqipe që shpoqie që ke luj ko me shku shumë vështirë. Për shkak se nuk po mujna shumë me bo progres. Ta shumë qëfar minigame. Use the spice on your car to burst your revolts. A, okej. Duhet qipe me këta makinat, me i godit këta njerëzit. A, jo. Duhet këti kundështarit, mi e shpërthuj balonin. Qe, ma shpartaj balonin. Okej. Vetëm pak. Dhe me thonë... change direction, move backward. Okej. Dhe me thonë duhet si ve mja shpërthuj balonin. Okej. O, zot, qfar loja, qfar minigame-a. Unë e shipej e mi gjelë për ti, vesh ta dini. Okej, unë e po pesë që tu ata një të mytën me zvete. Ja shpërthuj va balonin, ta shko mjetë vesh me këtë... Mamo! Jo. Ah, ja shpërtheva balonin, okej. Luigi wins. Okej, dhe me thëm kur pe godas e shaj po këthejet, kështu. Okej, dhe kojnë sa mi dha mu, i dyti. Duhet që i pe sa ma natë me shku për me fitu loje, se erën e kalu me ka fitu princesha, kësoj herën e po kom qef une me fitu në mufësha me fitu, atin. Gjasht. Okej. A, tash kom ja vjallë dikuj parët, kuj shola jo mu. Okej, Donkey Kongit. 13 koinca ja ka vjallë. Okej. Varë jo shumë hajna.
Oh, Bowser Space, karote Bowseri atje pushtë. Tash Bowseri ja kononën. Ta shojmë çka pi bën Bowseri, 10 coinsa ja merr. Okay, tash on Daisy. Oh my god. O, oh, isha las mi vjedh mu coinsat. Jo, t'lutën, princesh. Mas mi vjedh ma shumë se dhejt. Mas mi vjedh ma shumë se dhejt. Sa mi ka vjedh? 15. Ka, e, sa i kam tash? Ok. Ajde, Luigi. 9. Ok, tash unë ja vjedh i kshoj princeshës. Që po hanë shumë. Ajde, Daisy. Daisy, ty po du me t'i vjedh. A, po tu t'esh po? A ti ishe me mi vjedh parës mu, i princesh. Pse unë e 10 e kje 15 mu? Ok, shnësh. Ok, apo dën me shku të pusht, a në të mojt. A, po shkaj knina, ma mire. Hajde, Donkey Kong. Au, oh, bur, sa fort pi bin, ej. A, unalte e kuqja. Amo, a e dini shi pe erën e kalum, ku shu nalte e kuqja mas shumë ti? Ka mor, hon. Ok, tash është loja 2 vs 2. Dhe me thonë, une jam me... Me këtë princeshën, po duka me lujt hokej. Wow, qëfar luj, po duka me lujt. Ok, kje luja që është e... nuk e di që shquhet kje, po e di që është. Ok, pe kuptaj. Une jam me princeshën, ajte princesh ta zemrën. Mëse le me na mund. Ok, princesh, mëse... Bravo, 1-0 për neve. Jo, jo, princesh. Mëse le, princesh. Mo! O, oh, sa shpet, sa shpet! Shumë shpet o të ec, tash! Shumë shpet o të ec! Oh my god! No! Princesh, mëse le t'lutëm! No! Princesh, maj! Ok, dy një. Da, fituam, ok. Bravo, princesh, ma e mira je. Ka sa coinsa ka 10, pa na e të dyve, eh? Nosh, princesh, e meritesh venin e parë se ma ke fitu lojen. Ok, rundi 5. Haha, gjenojt. Item space, merë, dishka në ashtë. Oh, golden pipe! Kje golden pipe i bjerë që mund është piqati pipit me morë një hon. Kjura mërë kje qëfar poti. Ok, a bën me di qëhon që kjë numëri 5 që nga ka kalzun fillim. Ajde i shala një numëri fort. Ok, item space, ajde i shala të mirë dishka. Qka po mjep? A, këtu duhet me godit njonën. Qyre be ku pak sen, be pur, une pak se janë ena ky. Ok, shnësh. Doshta me kësuj ma shumë amo nuk boni, nuk e di pse, zdita. 7, ajde, Donkey Kong, ku po shkan. Welcome to the Koopa Bar, I'm sorry, but I must ask for deposit of 3 coins. Na duen 3 coins, apo thot. Thanks for your deposit, the contest shows how many coins we will receive, ok. And then Holland, so the space gets all the coins where... Oh! Dhe me thonë shipe sa herë të kalojnë e na që aty, duesh me shtin pare. Personi funet që ka vjen, merë pare, ke që ata na që i kina shtin. Lucky space. Item bag, ka kamar. Oh, fail up on items that you can hold anymore. Ka, o bus, shka, far fote.
Qelsin e skeletonit për me hap një dir. A bën me di qfar qels o qaj, qfar dir me hap. Okej, okay, tre vëse një. O, une kunder tre personave. Une kunder tre personave. Dhe me thonë une kam ma shumë shans për me fitu. Okej, okay, une duhet qipe me shk... Dhe me thonë me godit ata, po? Vetëm pak. Vesh pak, une duhet ndukët me i godit solo side, try to pop your rebounds tubes, team side, stick clay until you reach the goal. Ah, po duka mi godit këta, oj shipe. Po duka mi godit këta. Vesh pak, qysh mund është me mendal shpecin mërë burë, okej. Okay. Okej, okay, tash për kuptaj lojën. Une duhet mi godit ata. Okej, okay, ku kine me ik tash? Ku kine me ik tash? Ku kine me ik tash, ha? Ma shpejt, ma shpejt! Okej. Ma shpejt edhe që tu! Yes! Okej, okay. Unë e fitusi. Njëherë nuk i dita qysh, po shumë ishte shtirë mu këthuja dhe. Tavlon ti i parë, ja? Yes! Na vynë një yllë, be, një yllë, na vynë edhe mo, mujna ma letë me fitua, din? Okej. Okay. We're down to the last 5 turns, let's take a look at the current standings. Jena po thot edhe 5 runda drejt fundit, adi ti shikojna tabelen, adi tabelen e rinkit. I pari po thot është Luigi, i dyti Daisy, pastaj Vario, edhe pastaj Donkey Kong. Mirë po kush ka me fitu, po thot? Jojo, vetëm pak, se te epizodi kalum shipe, pi qitunet 4-ve, e ka morë një bonus. Dhe me thonë, ky po thot, tash po presim cili për juve 4-ve ka me morë një bonus, pi dikujna. Tashim kush është ai person që ka me dhonë bonus dikuj. Ah, që ky pi jep ka bonus, ha? Ajde shollë mu ma e bonusin. A interpretat... Oh, Donkey Kongit pja jep, mos mërë! Qka i ka dhonë? Hidden block card, makes a hidden... Oh, zoti ma... Plus, okej, tash po thët, është rrit, coinsi. Prej treve është bot josh, po thët, është bot double. E ku qja gjithashtu është bot double për me i hup, minus, po thët. Edhe po thot aty ku i vendos një paret, pi treve është bo 5. Edhe në qëse dy persona po thot më rrinë të një rreth i njejt, adin? Une për shemo të një rreth me njonin, duhet mu rrej me zvete, po thot. Oh. Oh my god. Që kjo Vario ka me fitu lojen. Donkey Kongi. Ta shë merë honën kjo, apo që? Shkën ta shë drejtet e hona, që? Far foti. Okej, okay, tash kjo e ka venin e parë, se e ka yllin shipe. Tash pëndrën venin kjo ylle. Tash e ku përshkan? Përshkan qaty, ha? Okej. Okay. Offer me jem duket, ha? Qfar offer me jem, are që ku jemën e? Ok, këtu për me blejt dishka item shopi. Ski coinsa po thot për me blejt. Ajde. Dhejt, mu kursu në mbjarë qështu. Ok, kjep ishtia dhe 5 coinsa. Nuk kjo ishi për shansë mu me mra numri dhejt be, s'ka shansë be. Lucky space ka ra. Custom dice e ka morë, rej, oh my god. Qyre shqipe qa pjo thëmë? Vesh ta përdori itemin që e kam këto këpurdhën për me midhon plus 5. Qyre shqipe qa pjo thëmë? Në të mraf mu, kocka, ma shumë se 5 unë qafën e iki.
Nuk kam fat hiq. Në të mrat ma shumë se pensu në kryt e eki. Su mbjerë kur një. Mirë, falo ma. Oke, okay, ka po dënë me shku, vesh pak. Ku ke ajo hona, oke, okay, hona ke drejta. Let's go. Oke, okay, numrat vetëm jenë të hek, shipe. Po thot, apo ki qef me mor yllin, po thot. Jo mërë shfar, qa po mvin ylle, be ma mërë e këtu. Be ma mërë e këtu ma shpejt se për qëtojnë ato luftu. Thank you. Ylli, shipe, on shë sen i kryesur të kjelloja. Oke, okay, tash pëndrën lokacionin apet. Edhe po shkën. Qatë e nalt, ha? Okej, okay, dhe me thonë pinaltit për duka me ardhë. Ko gja larkë, ko ka më këshu du të musilë. Okej, okay, për me blit dishka, vesh pak sa pare i kam 33, ha? Ta shumë qka mui me blit. Okej. Okay. Mui me blit shqipe qelsin e skeletit. Nuk e di shqipe qka onë shqy kjo qelsin e skeletit, i din se kam. Mui shqipe me bli double die, se mi marrë dy kocka. Mui me marrë warp blokin që endrej vendin me dikan. Chump call. Call chain chumps to move a star. E mi fishkallu ati që e ka yllin për me lëviz vendin. Pik tu i fishklaj, aj e lëviz vendin. Nuk vjen të une, po veç e lëviz. Pas e kje tjetra unë shqipe mi marrë tre kocka. E funit shqipe unë shqipe ma e shtrajnë ta golden pipe. Golden Pipe shqipe është pipi apo cevi që të qënë drejtët e hona. Kështu që për të kalëzën qmimi, ma e shtrajnë të është ma e mira. Kështu që shqipe për marmi që to ma zë i kena 33 koinca. Shumë folëmo. Qashtu lej. Ok, Lucky Space shqyqyra, ajte ta shumë që apë na jep. Qelsin e skeletit. Open a gate, can I help you when you're next to a gate? Mun është po thot që Chelsea me përdorën që se i offer një derës. Nuk e di qëfar derë. Ok, kam rrit e bavzeri. Oh my god. Ok, kena me lujt po thot lojen teme. Okej, okay, kush prej juve ka me hup? Aaaa, këto, si kur atër që e kena bo. Okej, okay, kush hupi juve po thot, mi jep një kitë parët. Aaaa, me shpar. Okej, okay, mdoko të në mas mirë t'je ka ma. Do këtë mas mirë t'je kam une, shipe. Ti edhe të shtot pik. Okej, okay, une nuk jap pare, shipe. Une nuk jap koinca. Këta kitë kanë mjadhon koincat e vetë këti. Haha. A pëshësh, kitë këta pja japin koincat të ne ju. A pet minigame tash. Okej. Okay. Nivës e tre. Na kunder Donkey Kongit. Okej. Okay. Ta shumë cfarë është mas pare. Solo side, don't get crushed. Okej, okay, nuk duhet për thot met... Aha, dhe më thonë qaj kubi, apo qaj kubi vogël, është kundështari. Dhe edhe na për thot duhet me myt qato, une i shipe jam që kuj Luigi me që të kubin e maladin, e duhet me nëzona tonë dhe me shtyp qato të voglin. E në që se shkënjë sekunda, dhe su në shtypim në ata hupum. Dhe me thonë, e në to e po unë që ishë posil na, e duhet me nëzonë që ato të voglin, me këta shok të mi. A, e kena nëzonë, e kena... Oh! Ok, be di që shonë loja, shipe. Duhet me nëzonë, ok. Qeko është ati në altë. Ok, në mu shë unë mi dalë pi poshtit. Ok. Oh, sa shpet po e cka! Ok. A, e kena nëzonë qyshe. O, për pjetë, o, për dalë shko, aji, saj lujtët. Ma shpet, e në zuna, e në zuna. Fitu në të tre, tash ka 10 koinca në jep. Okej, okay, tash kom dali pare, shipe.
Edhe ky Vario e pas ka një yll, ha. Edhe 4 runda ne kanë jetë. Vario time. Oh, një më shumë. Ok, kjo është për me hekat mjetin për rrugës. Vësë, që kjo është e ri? Ok, kena me lujt lojen për thot. Kush fiton i merë krit coinsat. Dhe dësti për thot sa coinsa me i qit në shank. Po të me thonë në bast. Oh my god. Ka. Kush e fiton lojen i fiton këtë coinsat. Okej. Do me thonë shipe me që topin. Na duhet me e godit njoni tjetrin. Kush bjen atje poshtë i merë parët. Okej. Komu kom pak e shtirë që kja. Am qiti poshtë. Mas. Okej. O zët. Hajde shipe. Shipe koncentruna. Oj shipe koncentruna. Yes! O, zëtë sa jo më friksu, it Luigi! Këtu ne i marë porët. Apo? 24, oke. Edhe ata kanë marë pak më duket, vesh këtë Donkey Kong i s'ka marë iqë. Okej, a bën me ditë shipe që kjo rejthe, qka onsh që përna kalzen me numra. Njerë ke 5, pasta jo po 4, 3, 2. S'pe kuptej qa i bjen, qa komendull ku t'bohet 0. Kena me kuptu. Okej. Jojo, veshpak, po kam qef me përdur. S'pe dhja me përdur shipe këtë pipin për me morat honën. A mo pelon njëherë honën shipe, okej? No, okej, let them go. Oh, që qelsin! I'm the only one who can unlock this gate, touch choice, but it's up to you. Po thot e ki qelsin për me hop dirën, vetëm ti mu ish me hop edhe ku sheko qelsin. Po thot amo ki kujdes, po thot, se mundet me mu kon nesen e kiqe. Okej, shipe. S'po di, be vlo, pasha s'po di, shala më rezetëson është dishka keqe, hajt pe marrë, pe qili. Okej, I'll miss the way he lay inside of your pocket smells. Ma ka qelë diren, ha? Vetëm pak, a vetëm diren ma ka qelë, ha? Vesh pak. Ma pas ka qelë vetëm diren. Okej, ta shë këm shipe këtë fantazmën që mui mi vjallë pare dikuj. Okej, kuj mja vjallë shipe kësaj princeshës se ko gja shumë kokja. 54 i ko. Falë princesh, po... Okej, 15 coinsa mi ka dhonë. 47 i kam. Okej, item spacey. Hajde ta shumë shipe. Okej, me godit. Vesh pak. O, qka gjeta? Okej, sens pos na mora. Okej. Su një dhash ma shumë që i kichit, ku pe dit qa kja i senja, i pici rrug i lukë. Ok, a bën me dit qonsh që kje kartela. Ha, u mytë që kjo të ratë e kuqja. Ok, minigame, u mytë Donkey Kongi të e kuqja të e ratë. 2 vësë 2. Ballon Burst, ok. Mësosh me kerë, ajo.
Vesh pak, duhet me pumpot për me fry bav zeri. Vesh pak, hold, vesh pak, hold, pull pump up, hold, pump push down. Aha, qështu për duka. Okej. Okej, dhe me thonë për duka me e fry qatë balonin. Okej. Ajde Donkey Kong, bë në goti. Ajde fryje ma shpejt. Ma shpejt Donkey Kong. Ma shpejt. Se dhe ta ofër janë. Shpërthaje. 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 Shpërthaje mu. Kuku edhe ata për pak. Edhe ata për pak. Okay. Wario time. Wario time. Tet. Okay. Na duhet 5 me vendos coinsat, okay? Event space. Okay, çka pian drën vendin do këtë. Okay, kët pik pi rrugës. Po ti vetit ja bone. Okej, okay, kje tash mune t'pi numërit 1 dhe në 10 me zgjalla, po? Numërin 8. Okej. Okay. Okej, okay, une shipe po këm qef me e morë qatë honën. Me përdur itemin, që ke që kujtë cive, sepse pastaj mune t'mu bo vu në sunë e marë mu. E tash në qënë drejtet e hona. Okej. Okay. No. Ok. Bima! Ok. Ta është pëndrën lokacionin. Ok, ati në fillim gati. Dhe shpak, mës muj me mri. Jo, larkë jem shumë. Thash mas pa muj me mrej, po jo. Okej, okay, muj mja vjedh dikuj parë, ta pet. Ajte tja vjedh mi princeshës. Më falë një shqipe, po aja ka mas shumë ti. Tejt veçam, se s'pëllen ma shumë kjo. Okej, okay, alo ka me hecë mdo këtë. Apo dhe në me shku të pusht? Okej, okay, vish pak. O, oh, për dy, sun po mu isha me mor honën, për dy copa. Let them go. Për pak, sun po mer honën tjetë, që ku është sa ofër? 7 coinsa, okej. Okay. Okej, okay, mu i me mor honën, shife, mu i me mor honën e tretë, unë e mduket. Se shumë ofër jam. Vetëm si mos ta ndrën dikush vendin me mu. Ua, oh, King Kong, për s'ki pare o vloti, bo, qa plejte, okej, okay. Double dice. Okej, okay, tash kanë rotë të dytë me një ratë kanë mundesh me zvete. A bën me po qysh kanë mundesh me zvete. Vario has only seen... Great, I'll hold on the one coin from each of you. Okej, okay, ka një coin, se s'ka kjo Vario ma shumë. Okej, okay, vesh dy coins a janë bo collect, se s'ka pas kjo tjetëri, për qëto. Okej. Okay. Fitu si është barjo, po thot. Minigame-i. Nivë ose 3 apet, okej. Okay. Piranja, o, me peshi asit këshi. Mosë më thuj që... Okej, okay, po duka... është pak, mesh up to skate, jump, team side. Jump. Ground pond. Shpak. Aha! Na duhet me uit qatë lullën e qaja lullja e hanë pastaj këtë variorin. Qaq ma shumë qka e uitum, qaq ma mirë është, apo? Apo mëre? Okej. Okay.
Inshallah, është ashtu duhet me uit nëse kena yp në vranësira. Ok, ja nisi pak ma e madhe mu bo. Edhe pak edhe e hungri. Edhe pak edhe e hungri. Ma shpejt për mos e më rrinin finish. Ua ma shpejt mos e më rrinin finish, mo e lule. Ma sh... a, e më rrinin finish. Oh! Ok, fitua. O, zëtë, sa thash, më rrinin finish, për në fun ja ka godit. Ok, 62 coins a i ka ma, shumë jam i furt për momentin. Vetëm që se najnjoni, unë bën në i farë send catch, adin. Ok. Ok, jupi coinsat. Ajo, vesh unall. 5. Oh, item space. Me mor na I item. Double dice. Ok, unë është mu shqipe unë dhy numri 2. Në qo se unë bjerë numri 1, duhet me mytë vete. Ok, pështolla. Po ma jeb honën e 3 qipe, sa fur të kum luqë qëtë lojë e meritej like me bon qëtë video, a? Vetëm për ju kum po du me fitu qëtë lojë, se erën e kalumë së ne kena fitu. Yes. I kam qipe 3 yllas, bese që mundet na njoni me më kalu. Pëndrën lokacionin për shkën. Këtë atje nalt, ha? Që atje ku këtë dira ofër. Okej, okay. Item space, ajde. Ta shojmë me qka është për me marë. A, për me seal wheelin. Okej. Okay. Okej, okay, na ka thonë këto që është plus 5. Po dan me përdorajs double dice në kjy. O, oh, dy gjin, o, oh, sa gjina. Ajo, gjosh një me, gjosh. O, oh, dhe pas ka dhe kjo qilësi një me. O, oh, isholla s'ma vjedh, mos, isholla s'ma... Ok, coinsat po me vjedh, me nëa mos po ma vjedh honën. Jo, jo, coinsat se s'ka pare për honën. Për honën duhet me i pos 40, a s'di sa ke, 50. Jo, 50 coinsat duhet për me ta vjedh honën. Ajë se s'ka li edhe falë të kushin coinsat. Hehe, 3 ju like-a mo, bro. Minigame i parafunit, ok. A pet nivës e 3, ok, shumë jenë të dalë nivës e 3, be? Quick send cash. Në quick send, vesh pak. Vesh pak, pse mërë nuk po vrapon? Vesh pak, a bën me dit pse s'po... Aha, vesh po duka me mor coins, sa ma shumë, okej. Okay. Ka sa pa lidhe kuka. Ok, po duka me marrë ma shumë coinsa, ok, kush merë ma shumë coinsa fitan? Jo, jo fitan lojën, po fitan ma shumë coinsa ma mirë, adin. Amo nuk bën me in shipe që aty në zall. Ok. A, e morë që ato, be. Ok, më shtinin quicksand, be.
Më ka shtri atë në zalë push, po s'po di që shme dalë pi zalë të burë. Inshallah këta bile fitaj. Okej, okay, se une jem shëk me këta, din, dhe me thonë, që se fitajnë këta, a i ndojnë a parë, përsa e dhjume. Okej, okay, 28 i ku marë. Ta shëjmë api ndojnë a parë, ta po? Se me ta shok jem konu ne. Po, të të kretit ka 28, a? Wow! Final turn, rundi funi shqipe. Wario time! Ok, let Queensa. Ok, shala. Oh, kut ma vjedh honën, mos mu! Mos! E dita që mu, se të une ka synin gjeqshur. Ka me bon. Ok, apet une jam i pari, se dy i kom. Edhe disha se mu ka me ma vjell. Po pësis pja vjell dhe shvarjurit. Ok. Vesh pak, mos mu i me përdor item shop. Ok, ma shumë. Vajta. Ok. Na duhet 5000 vendos. Ok. Thanks for cooperation. Mec lart apo mec knina? Spadive. Hajde që nina. Ok, për mi ndru vendet. Me kanë pindrën vendet. Me mu pindrën vendet, pse me kanë ka mi ndru tjetër. Ky farë King Kong. Donkey Kong. Ok, rundi i funit i lojës, shqipe. Nivë ose 3. Për me dhonë gull. Gull, më së më thuj që kjo është për tjeri. Ok. Duhet me godit, vesh pak. A bën me dit qysh muj me godit. Ka sa furt. Po duka me e vendosa dhe me gjyt me dhon gull. Po thot duesh mi dhon ma shumë se 10 gulla. O, oh, pako i e maj ti për për tjero, oj princesh. Ti i e vesh për me qyt naj make up në ftyra naj se. Ku i e ti për futbol? Hajde shqipe kja jopëm na disa gulla. Oj princesh, po vish gjena me ta shti gull, po hajde. Hajde Luigi. O, oh, goditje. Goditje. A, shtyllë e kom rog. Pa ja, ma sot e dit për me mbrojta. Ma shpet marrë edhe njo. Fituam. Valla ti shakon unë e shqipet për tjerë, s'ki shpos shons me madhon e njoni gol. Po menaj, nuk e di. Po kja voice, po di. Ajde ta shumë tash kush është fitusi. Mirë po shqipe unë e tut me pos kujdes, se e dini ju që në fund të lojës japin bonusa. Ishalla si a japin honën e kuj tjetër. Kush ka fitu, po thot tash. Ajde mas pojti shikojna bonusat, po thot, e dita. O, zët, kom e upë. Bonus i parë është. Ky bonus i po thot është për personin që ka përdor mas shumë ti i tema. Pa, së në ku mujtën e me përdor i tem sa se s'kom pas, më kanë qëllue. Qëto kom e fitu shqipe Donkey Kongi. Ai King Kongi kom e fitu qëto. Kryte e eki zi më sta fitën Donkey Kongi, a thashë. Bonusi dyti shkën. This bonus is worth 5 of humor leather. Ky bonusi shkën për personin që ka hec mas pakti. Që i ka rënë numri çdo herë më i vogël. Ku mundsi unë kam qito? Se më ka rënë edhe mua kogja pak me hec. Ose mu ose varrioret. O, oh, inshallah mu. Bonusi shkën. Çka më Donkey Konget? Qysh mërë kjo ka e qko qa shumë ka...
Fituesi është? Ajde, une e fituesi! Une! Une! Ko, bur, a bën me dit. A bën me dit. Ja u pshur shabonusa. Ok, nuk e di shipe po që ta bonusat shumë katastrofë në fund që pijopin, a? Adin, po kanë qef mja u bo drejt edhe këtyne që s'kan contribution. Për shemëll, këtë Donkey Kongi u konë maj kiqin fillim. Mas shumë, mas pak ti ka pos. Para me në, pijopin bonusin personet që ka hec mas pak ti. E pse ai që ka hec mas shumë ti, pse s'pijopin bonusat ti? Ok. Mirë, atër për shqipe ka që ka qenë edhe për këtë epizod. Në kalëzani shqipe që shu ka do ky epizodin krasim me ato epizodin e parë. Shqipe më falem ti që e kini këshu shqipe. Mas arani me myt me like edhe me komentu për me pru pjesën tjetër kësaj lojës edhe me provu mapën e 3, 4, 9, 5. Juri të zotë, jo dash pasu i falem të gjendat gjithë mundet e ne uj. Mirë pafshim, do shemi shumë shpejt në video të rrashëve. Mirë pafshim.